Nderi i kombit është titulli i dhënë nga presidenti Bujar Nishani për Majlinda Kelmendin, dyherë kampione bote në sportin e judos. Kreu i shtetit shqiptar u shpreh gjatë ceremonisë së dhënjes së titullit, se emri i shqiptarit është radhitur në mënyrë të denjë për krah më të mëdhenjve të botës së sportit, ndërsa shtoi se Kelmendi po bën një përfaqësim dinjitos për Kosovën. E kam ndjekur si shumë fansa shqiptar, si shumë dashamirës, si shumë bashkëdhëtar të tjerë tanët, karrierën e shkëlqyer të sportit të Majlindës. Që në përpjekjet e para dhe deri sa kam mbritur tashmë në majat më të larta të botës. Për sportistën kosovare, kjo dekoratë është një vlerësim i madh për të, pavarësisht se ajo është nga Kosova. Nderimi me titull nderi i kampiones së judos Majlinda Kelmendi mund të shërbejë edhe si një sinjal për dhënien e titujve edhe për kampionët tanë në peshngritje, Romela Begaj dhe Daniel Godelli, të cilët u vlerësuan me medalje ari pak ditë më parë në Kazakistan.